が国に向かってそれからは Të nderuar teleshikues të televizionit Klan, mirëmbrëma. Ju flas nga studio e këtij televizioni në këtë intervistë drejtpërdrejt me zotin Gramos Pashkun, një nga figurat e njohura të Partisë Aleancë Demokratike, por njëkohësisht një nga figurat e njohura të politikës shqiptare të 10 viteve të fundit. Zoti Pashko, mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Në të vërtetë ky rikthimi juaj, nëse do ta quaj kështu, bëhet pas një fushate të munguar. Në vitin 1997 ju nuk keni qenë kandidat. Dhe besoj që kësaj here kandidimi juaj në një nga zonat e rrethit Tiranës në Vorë duhet të jetë më i vështirë. Nuk është i vështirë, nuk e quajtë vështirë, unë rimani një mesaj që pata njësur në 96, në 97 nuk kandidova, nuk pranova, quajtë atër e veden, nuk duhet të bëhem, si të thuash, konturë për një salat që së më pëlqente, në 97 nuk erdha nga Amerika, në zgjedhje. Dhe rikandidova me të njëjtin mesaj me cilin pata fituar në 96 në atë zonë. Zoti Pashko, kam vënë re që në tre fushatet e fundit, me përjashtim të fushatës vitit 1991, që ishte një fushatë disi më ndryshe nga tjerat, ku ju keni kandiduar në qend në qytetin e Vlorës, vazhdimisht në fushatet e tjera keni kandiduar në zona rurale, në 92-shin në disa zona të Vlorës që përfshinin fshatrat e lumit të Vlorës, shumë fshatra dhe zonën më rurale të kësaj të këtij rrethi. Në vitin 96 keni kandiduar në këtë zonë që ka qenë pak më ndryshe, që përfshin të fshatrat e rrethit të Tiranës, rreth aeroportit të Rinë, si të Vorën dhe derin kufime rreth në Durrësit, dhe përsëri këtë vit kandidoni këtë zonë. Keni lindur dhe jeni rritur në Tiranë, pse kjo dashuri ka qenë madhe për fshatin? Nuk e di, mbasë është origjina ime si fshatar nga jugu i asaj do më të thoni ju, nga jugu i Shqipërisë. Jo, s'ka të bëj, ju thash fare për origjinën tuaj, thash keni lindur rritur në Tiranë dhe keni dashuri madhe. Nëse edhe ju do të kandiduar në zona kaq rurale. Mbasë kisha frikë se edhe ju do të keni këtë kompleksin e origjinave, s'ka shumë rëndësi. Më ka ecur më mbar. Më ka ecur më mbar sepse kam një gjuhë komunikimi, sidomos me popullsinë rurale. Më dhimsen, kam dëshirë të bëj diçka për ta, komunikoj më mirë, edhe kjo është shumë e thjeshtë. Do me thënë, unë e personalizoj fushatën normalisht, do me thënë, nuk shkoj me flamur partijak, dhe me doktrinat më dha dhe me platformat më dha, po shkoj me një komunikim direkt, ndryshe nga që jam në jetën e zakonshme civile. Thatë që e gjeni më kollaj gjuhën e komunikimit në këtë zona, për shumë, si keni gjetur më thjeshtë gjuhën e komunikimit në zonën ku jeni aktualisht? Çdo më thënë ta gjesh më thjeshtë? Ka disa kandidat që konkurojnë me ju që janë njerëz të buqësisë, që kanë jetuar për shumë kohë për fshatra, që duhet ta njohin këtë gjumë më mirë se ju normalisht. Mbasë ata e shohin veten e tyre si elita e fshatit, ndërsa unë e shoh veten time si një djalë qyteti që shkon dhe do të krijojë miqësi në fshat. Sepse ata kanë qenë, mund të kenë qenë agronoma, kryetar kooperativash, etj. Dhe kanë lytur pak rolin e berut ose ta gajit atje, ndërsa unë dua të jemi barabartë me ta. Gjuha e komunikimit është të merresh vesh për problemet që ata kanë, të mund të pranosh që varfëria e tyre nuk është ves, por është një zgjidhje e fatit e cila duhet korrigjuar, duhet riparuar. Zoti Pashku, ju thatë që e keni personalizuar fushatën në këtë zonë, pra nuk keni shkuar me flamurin e partisë, por në radh parë si një individ. A mendoni që në këtë mënyrë po prishet pak sensi i fushatës, sepse vazhdimisht në përzona të ndryshme elektorale kemi vënë kandidat për deputet që shndrohen në kryetar komunash apo kryetar bashkish, që premtojnë rrugë, drita, ujë, transformatore, gjëra të tilloj? Këto janë dy gjëra të ndryshme, mund të premtojnë drita, ujë, rrugë dhe transformator, shkolla, pastrimi. Dhe programe të zbalë. Ato janë mikroprogramet e domosdoshme të cilat kanë munguar në këtë fazë. Domethënë Shqipëria ka një progres në aspektet e mëdha, ndërtojnë rrugë, porte, aeroporte dhe kalonë bazdore zonat e vogla, mikrozonat, të cilat janë shndruar pak a shumë me ishu ose në feude të njerëzve që drejtojnë atje, sepse njerëzit kanë besim të leadershipi dhe kënë leadership nuk ju ka vënë gjë. Do më dhënë, ka një dalim midis politikës që kanë ndjekur aleanca për shtetin në aspektet e mëdha të zhvillimit vëndit dhe politikës që është ndjekur në atë mikrozonë. Ky është një gap, një boshllëk të cilin në cilin ne futemi dhe përpiqemi të bëjmë politikën tonë. Por për sa i përket këtij raportit me Aleancën Demokratike, për fat keq Aleanca Demokratike si parti ka hyrë në këtë fushat pa një platformë
domethënë ka hyrë në këtë fushatë, si thua, është shpërdarë për shkak të atyre historive të brendshme që ju dini mirë dhe i keni diskutuar deri tash. Do t'ju pyes për marrëdhëniet e Aleancës Demokratike, sidomos me Partinë Demokratike dhe ju, marrëdhëniet tuaja personale, po meqense jemi te zona dhe meqense po diskutojmë për programet. Në një vështrim apo tjetër, zoti Pashko, cili është programi juaj individual për zonën? Shumë i thjeshtë, është një program komunikimi drejt për drejt me elektoratin. Çfarë më thon komunikimi drejt për drejt me elektoratin? Duke premtuar atë gjë që është e mundshme dhe duke premtuar që do të jesh, si thua, një portë e hapur për ta, kaq është. Sepse ata kanë vuajtur më shumë nga gjitha nga një fakt që pararci im nuk ka dënjuar as Shkodrë takoi dhe as t'ju hapi zyrën në Tiranë. Qofse pararci kanë ndërtuar për të ngërë faren në diell, domethënë apo ky është problemi që unë desh. Kudo që vetë takohen me elektoratin, qindra njerëz mblidhen atje dhe fillojnë të kërkojnë llogari për atë që nuk është bërë. Dhe unë gjithmonë i jap atë shembull në mësuesit që kur shkon të japim mësim dhe gjem që gjysma e klasës mungon, fillon i bërtet atyre që janë mësim me të rregullve dhe i thotë keni për të pasur çdo të bëj. Dhe ata përgjigjen opresor, po ti bërtit atyre që kanë ikur dhe jo neve që jemi këtu. Domethënë ky është problemi i elektoratit. Ata kanë halle, deputeti para arsye ka vajtur. Ku të përplasën? Është përfaqësuesi më i madh që kanë ata në shtet, është ai që do duhet zgjidhë problemet e shpenzimeve, të ardhurave të buxhetit dhe mënyrën se si ky buxhet do implementohet në atë zonë. Pra nuk është aq i shkputur deputeti nga mikro zhvillimi në zonë. Megjithatë, zoti Pashko, fakti që jeni deputeti një force të vogël politike e cila në asnjë rast nuk mund të shndrohet në force pare politikës shqiptare. A mund të krijoj premisat ose a mund të lërë dyshimin se ju nuk do të arrini të kanalizoni investimet më ndanë në këtë zonë ose të zgjidhni problemet cilat do varen nga qeverisja qendrore? Është vërtet, po unë do të përgjigjem me retorik sepse nuk mund të parajgjykoj një gjë që s'ka ndodhur. Vetëm mos më përgjigj me një barcelet tjetër po për mësuesët. Jo, më lasë dhe ju vetë keni qenë pedagog për shumë kohë. Po unë kam bërë këtë gjë që shkoja i bërtis një atyre, po do të përgjigjem me retorik sepse ma bën këtë pyetje, ma kanë bërë pothuajse në gjitha fshatat ku kam qenë. Po kjo është pyetja bazë që ndodh në mësuesët e partisë. Ti përfaqësoni për një parti të vogël, çfarë do bësh ti nëse ti je i vetëm atje dhe partia jote nuk hyn në atë? Dhe unë them, ju keni pasur deputetin e një partie të madhe që për 4 vjet as ju ka hapur derën dhe asë ju ka bërë asën punë. Dhe thëmë, pse para gjukoni faktin që lidhja me disë një deputeti dhe një partijet madhe mbaron punë dhe lidhja me disë një deputeti që sëshja saj partijet madhe, por mund tjetë pjesë e koalicionit arshëm, qeverisës nuk do të marrë punë. Dhe pse para gjukohet kjo gjë? Unë jam i bindur që ky koalicion që ka qeverisur nuk duhet të them me numra partish dhe me numra votash dhe me numra vendesh në parlament, por platforma që ka qeverisur Shqiprinë këto 4 vjet ka qenë platformë suksesshme. Kjo ka shumë rëndësi të theksohet. Unë jam pjesë e kësaj platforme, kam punuar aktivisht aty brenda, kam qenë këshilltar i 3 kryeministrave dhe kam qenë këshilltar, si thua që jo i një rangu të ulët, kam dhënë kontribut në të gjitha programet që janë bërë për zhvillimin e këtij vendi dhe unë mendoj që qeverisja e ardhshme do ketë përsëri nevojë për ekspertizën time, për profesionalizmin tim, dëshmërinë time etj. Etj. Dhe nuk është shumë e rëndësishme se si do të jenë numra në parlament, saç do të jetë e rëndësishme qeverisja e ardhshme për ta menaxhuar mirë këtë qeverisje, të cilat do të jenë cilësitë që do të marrin pjesë. Pra un kam këtë besim që zoti Meta në qeverisjen e ardhshme do ketë nevojë për mua në një mënyrë tjetër. Mos më paraqikoni qeverisjen e ardhshme, zoti Pashu, që thoni zoti Meta do ketë nevojë. E para, nuk e dini si do dalin zgjedhjet dhe kush do të fitojë ato. E dyta, nuk e dini kush mund të jetë kryeminist. Shiko, unë nuk jam Kassandra që të parashikoj ose të kem një sferë kristali që të parashikoj, pa jo dihet. Sepse unë besoj që njerëzit se kanë harruar tritolin, rusbat, ku di unë, djegjen e makinave para parlamentit, djegjen e kryeministrisë e historirat se natyre, që të kthehen prapë ke një situatë e dhunshme. Unë kam përshtypjen që elektorati shqiptar ka një zgjedhje. Nuk e di sa e madhe do të jetë kjo zgjedhje, po zgjedhja do të jetë një kontinuitet dhe një vazhdimësi e kësaj që ka qenë. Kjo është përshtypja ime. Këtu ka probleme, sepse sigurisht sa do të jenë numrat, sa do të jenë vendet, kush do të jenë personat, ka për fat të keq një debat që po zhvillohet, debat politik, elektoral midis këtyre forcave që kanë qeverisur deri tashti. Po këto mua më duket janë diskutime që po në fakt është një diskutim tjetër që nuk është diskutim tjetër. Por unë për t'ju përgjigjur asaj që nuk është kush si ne kuanon fakti që duhet të jesh pjesë e kësaj partie të madhe që të mund mbarosh punë dhe të ndikosh në progresin e vendit. Mund të jesh pjesë edhe një force të vogël, mund të jesh edhe individ i aftë.
që mund të japësh kontribut shumë më të madh se sa duke qenë një ushtar atje, një numëror topi siç mund. Zoti Pashkuani përfaqësues i Partisë Aleancës Demokratike, sidoqoftë një nga figurat e njohura të kësaj partie, ndërkohë duket se po bën një fushatë mbështetur fuqishëm nga njerëz të Partisë Socialiste. Ajo duket kjo normale dhe ndeshme. As pak njerëzit e Partisë Socialiste nuk po mbështesin, ata po mbështesin kandidatin e tyre në zonën tyre. Kam parë në mitingun tuaj kryetarin e Bashkisë Tiranës që i zgjedhur nga Partia Socialiste, ish ministrin e transporteve të qeverisë Meta, ministrin e privatizimit i cili në disa raste ka ardhur ka pi kafe me mua. Pse është një lloj mbështetje kafe, është fushat çdo lloj dalje në publik me një kandidat është mbështetje për të zoti Pashë. Atë e thon njerëzit që i shikojnë gjërat në këtë mënyrë, nuk un ty nuk të paragjykoj, po ti shohësh gjërat me këtë vizion të shkurtër që pse pive kafe me një mikun tënd ose pse erdhi Edi Rama një herë nuk është as pak i Partisë Socialiste, Edi Rama sipërket asnjë parti, është kryetari i Bashkisë Tiranës i zgjedhur me votat e popullit të Tiranës, i mbështetur nga Partia Socialiste, por kjo nuk do të thotë as pak që ai është militant i Partisë Socialiste. Ju i ngatroni militantët me njerëzit që i shërbejnë të njëjtit formacion. Edhe unë i kam shërbyer këtij formacioni, por nuk do të thotë që jam i Partisë Socialiste. Pra, mua s'po mbështesin, ish ministri i transporteve, s'është fare antari në strukturët e lartë partijake. Domethënë mos i paragjykoni siç paragjykohen rëndom në nivele të ulta fare njerëzit. Zoti Pashko, në këtë fushat ose në këto zgjedhje, do të ndonjë. Më fani. Dhe keni sigurt që këta zotrit janë rraf par miqtë e mi, kanë respektin, stimën për mua. Ne jemi miq jo thjesht sepse rrim bashkë në kafene, por jemi miq sepse kemi disa idera të përbashkët edhe unë edhe me juve, sikur të vini juve atje, do të quhet që jeni që televizioni Klan po mbështet mua, s'do të thot fare. Televizioni Klan është objektiv. Këtë përshtypje kam unë s'paku. Faleminderit. Zoti Pashko, në zgjedhjet e 24 qershorit do tentoni më shumë të merrni votat majtas apo ato të simpatizantëve dhe mbështetësve të Partisë Demokratike? Elektorati PD-s ka disa vjet që është i ngrirë dhe nuk kam përshtypje që do të jetë shumë fleksibël. Elektorati PD-s ulet ose ngrihet, si thua, si raport, por nuk shtohet në numër. Numri absolut i votuesve të PD-s është ai, e kam ndjekur me kujdes. Që voton gjithmonë për partinë. Gjithmonë për PD-n janë militantët, me të cilët nuk mund të diskutohet më për të ndryruar opinion. Po kështu ka dhe një grup militantësh të PS-s. Unë dua të marr votat e elektoratit që kërkon cilësi në zhvillimin e vendit, i cili mund të jetë një pjesë e elektoratit të PS-s dhe një pjesë e elektoratit që deri tash nuk ka votuar. Është gjysma e elektoratit që nuk ka votuar në këtë zonë as në 97-ën dhe as në zgjedhjet e tetorit të këtij viti që kaloi. Do të thonë dua të mbledh këtë grup njerëzish. Do të thonë nuk dua ti futem në baçë PS-s dhe PD-s. Zoti Pashko, cilat janë marrëdhëniet tuaja me Partinë Demokratike? Në pothuajse në gjithë shtypin e përditshëm rreth një muaj gjysmë më parë, dy muaj më parë është publikuar një foto e një bisede ose një takimi tuaj me liderin e Partisë Demokratike, zotin Berisha, në një nga pritjet e ambasadës italiane ose greke në Tiranë. Nuk jam shumë i qartë. Domethënë ishte pritja e ambasadës greke, pritja e ambasadës greke, po Kallauzi u bë ambasadori italian, kështu që nuk gaboni. Në takim me Berishën, nuk do të thotë që... Sa vjetë kishit pa u takuar me të? Mund të kishim mbi 6-7 vjetë, që si ishim takuar ose kishim evituar takimet me njëri tjetëri. Dhe qarë biseduat në këtë takim? Jo gjithmonë gjitha biseda të regohen për publikun, sepse ndryshe duhet fillojnë të regohen dhe historira se qarë bëjmë shpi. Ato që mund të regohen? Asin gjë, Berisha mëftoj që unë të bashkohesha me të dhe në mënyrë krejtësish normale, dhe unë ju përgjigjoj në mënyrë krejtësisht normale pse nuk bashkohesha dot. Dhe pse? Cilat janë torsi? Po shumë e thjesht, sepse kjo ftesa për bashkim ishte u bë shumë vonë dhe unë duhet të votohem, të gjykohem në këto zgjedhje për atë që kam bërë ose që s'kam bërë. Do të thonë unë nuk mund të bëj një kthesë të tillë në krye të 4 vjetëve duke dalë krejtësisht kundër asaj gjëje për cilën kam punuar në 4 vjet. Do thonë duhet ta respektoj të kaluarën time. Kjo ishte zgjedhja ime. Zoti Pashko, duket se Aleanca Demokratike deri momentet e fundit u lëkund midis një ideje për të dalë e vetme në zgjedhje ose për të renditur në krahun e koalicionit të opozitës apo për të qëndruar në krahun e një qeverisje me të cilën një koalicioni me të cilin ka qeverisur për 4 vjet. Ju vetë keni qenë i qartë në këtë
Ma un kam qenë i qartë, un kam qenë për të qëndruar besnik, lojal koalicionit qeverisës. A keni parë ndonjëherë iden ose mundësinë e një bashkëpunimi me Partinë Demokratike? Personalisht jo, domethënë nuk jam ikluar nga kjo gjë, nuk jam. Po jam. Nëse forca politike në cilën bëni pjesë merr këtë vendim, do ta respektoni? Ja. Në shkuptim. Shumë e thjesht, nuk do bashkohem me Berishën. Është shumë e freskët, domethënë në kujtesën time ajo ndarja që u bë atëherë. Megjithëse, domethënë po ta pa Barcalet, domethënë ne patëm një bashkim me të një flirt, një dashuri të madhe, e cila shkoi për një far kohë, kur prishet ajo ka dhimbje, mundet kujtohesh në pleqërinë e vonët të ribashkohesh me një dashur që ke pasur shumë vite më parë. Po sot për sot jo. Sot i Pashko, ju keni qenë gjatë kohës që keni qenë një nga drejtuesit e lartë të Partisë Demokratike në qeverinë e stabilitetit, keni qenë zëvendës kryeministër dhe ministër ekonomisë. Në Mosgaboj, ndërkohë që në gjithë këto vitet më pas me angazhimet tuaj në Aleancën Demokratike ose në raportet me Partinë Socialiste, s'keni arritur asnjëherë të merrni një post kaq lart. A mendoni që vlerësimi në këto kohë nuk ka qenë ai që ka pasur Partia Demokratike për ju? Ba, nuk ishte Partia Demokratike. Partia Demokratike atëherë nuk ishte zgjedhje tjetër. Unë i bëram ndër Partisë Demokratike që shkova atje dhe jo Partia Demokratike ndër mua. Ky debat ka qenë shumë i qartë dhe divorci midis meje dhe Berishës ka qenë pikërisht për këtë gjë. Se Berisha e konsideronte atë sikur më kishte bërë mua një nder, por ti i di bisedimet e ashpra që u bën për pranimin ose mos pranimin tim për të hyrë në qeverinë e stabilitetit, që unë nuk dua ta diskutoj tash. Pra unë kam hyrë në qeveri duke nderuar veten time dhe partinë, ndërkohë që dhe duke arritur vlerat partisë, duke ngritur aksionet, si të thuash. Ndërsa më pas unë duke marrë pjesë në qeverisjen e koalicionit Aleanca për Shtetin, gjithashtu i kam dhënë emrin tim, reputacionin tim, profesionalizmin tim. Pra, them se veç faktit që unë kam qenë nderuar, që kam punuar pranë Majkos, Metës edhe Nanos, edhe ata kanë qenë nderuar që kam pasur për bri tyre një figurë si puna ime. Që unë kam backgroundin, si të thuash, mjaft mirë për këtë gjë. Në këtë vështrimin tuaj, zoti Pashko, nëse keni ndonjëherë në qetësi keni arritur ta mendoni fakti që keni ardhur si nga figurat qendrore të politikës dhe në këto 4 vite keni qenë thjesht një këshilltar, a mund të quhet një firë ose një humbje në personalitetin tuaj politik? Nuk ka qenë, un kam sakrifikuar pak nga personaliteti politik për të fituar në profesionalizëm, sepse të jesh atje ku kam qenë un, domethënë ke të tëra mekanizmat e shtetit në dorë, një shtetin më mirë se sa kushdo tjetër dhe se sa kudo tjetër. Ndoshta edhe më mirë se sa vetë ai i cilin ti këshillon. Është je tamam në rolin e atij mësuesit që e di shumë mirë mësimin që do t'i japi të nesër nxënësve në ose studentëve në leksion. Domethënë, unë kam përfituar në profesionalizëm dhe është një gjë që nuk e përfiton dot kur je në një post politik. Por unë kam qenë i detyruar sepse ky ka qenë kompromisi që unë bëra me Nanon kur u ktheva në 97-ën që unë do të funksiononja si këshilltari kryesor ekonomik i tij. Edhe kaq. Si, ishte një zgjedhje e imja. Si u bë ky kompromis, zoti Pashko? Unë kam parasysh që në vitet 90-91 marrëdhëniet tuaja me zotin Nano kanë qenë shumë tensionuara. Ko përpara se ai të ishte zëvendës kryeministri dhe kryeministri i qeverisë fundit të Partisë Punës dhe më pas. Ne ishim në dy anë të ndryshme, si thua, në dy barikada të ndryshme. Unë ndodhesha në barikadën e PD-s, ai ishte në barikadën e PS-s. Kjo mund të ishte një loj fati, ose mund të ishte një zgjedhje çdo njërit nga ne, se cili nga ne zgjodhi të rinte në atë pozicion. Dhe ky pozicion, për sa kohë që je në këtë ndeshje, nuk di ç'të them, krijon edhe efektet, impaktet e veta personale. Pastaj ne kemi qenë për bri njëri tjetrit, për krah njëri tjetrit, që nga momenti kur mua Berisha më përjashtoi, dhe Nano dhe shokët e vet, si thua, në një mënyrë të caktuar u treguan shumë lojal me mua në qershorin e vitit 92 kur unë përjashtova dhe u bëra për disa muaj mbeta deputet jashtë çdo grupi parlamentar i vetëm. Dhe më pas mbasi Nano u burgos, unë jam përpjekur të jem në krye të lëvizjes për lirimin e tij, jo vetëm në Shqipëri, po dhe jashtë, domethënë. Ne kemi ruajtur një lloj lojaliteti ndaj njëri tjetrit. Pavarësisht pozicionet politike, vazhdojmë ta ruajmë. Domethënë, nuk ka pse të bëhen shumë publike marrëdhëniet që ne kemi, po marrëdhëniet i kemi shumë të mira. Ju keni punuar si këshilltar i afërt me kryeministrin Nano, kryeministrin Majko dhe kryeministrin Meta. Midis tyre treve, cili ka qenë më i preferuari për ju? Me cilin keni punuar më mirë? Unë kam punuar me të tre mirë, jo, sinqerisht, unë kam punuar me të tre shumë mirë, sepse që tre më kanë respektuar
te masë. Do të thonë kam qenë gjithmonë I privilegjuar. Do të thonë nuk mund të them që kam pasur momente të këqija me asnjërin ndër ta. Mund të kem pasur luhatje për shembull me ndonjërin për në një rrethan të caktuar që ka ardhur si rezultat jo I punës time ose mungesës time të profesionalizmit, por për arsye, domethënë momentane, gjëra të një natyre. Për shembull me Nano nuk kam pas marrëdhënie shumë ngushta shoqërore. Dhe me Metën kam pas marrëdhënie shumë ngushta shoqërore. Me Maikon kisha marrëdhënie thjesht si keni marrëdhënie me profesionale. Shumë të mira. I kemi shoqërore në radhë të parë. Domethënë unë e konsideroj Metën radhë parë një mik. Metën unë e kam pasur student, që në lëvizjen e dhjetorit, në fakultetin ekonomik, dhe ka qenë ndër të parët student që më mbrojtën mua atëherë mbasi pata dhënë ato intervistat e zëri Amerikës, dhe që atëherë ai e ka pasur përndert, thotë ky ka qenë profesori im në atë kohë, dhe unë e kam pasur përndert, them që ky ka pasur studenti im që në atë kohë. Zoti Pashko, në programet elektorale të partive duket se ka disa diferenca të ndjeshme përsa I përket aspektit ekonomik, sidomos uljes taksave, vlerësim disa shifrave, dje ka qenë këtu I ftuar zoti Bode, kandidati ose kryeministri I deklaruar një qeverie të bashkimit përfitore në rast fitore të zgjedhjeve të 24 qershorit, I cili gjithashtu ka qenë mjaft kritik me qeverisë. Ju si shihni programet e Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste? Duke qenë përfaqësuesi një partie më të vogël dhe pak më I tërhequr. E para një herë unë nuk e njoh Bode dhe nuk kam asnjë lloj mundësie të gjykoj për profesionalizmin e tij. Muam duket që nuk pyeta për Boden, pyeta për programet. Më duket që Partia Demokratike nuk ka bërë zgjedhjen më të mirë për një kryeministër të ardhshëm. Muam duket që është kam lexuar edhe disa nga biografitë e tij të vëna atje, më duket që Shqipëria po kalon në një diletantizëm në qofë se fillon ekzekutivi shqiptar të drejtohet nga njerës që kanë këtë kurrikulum. Nuk e di suksesin e ti nga e ka. Mos është një deklarat pak fyëse kjo, sepse jo gjithmonë mund bëhet. A është diletanteske, ta shi, se nuk... Pse doli Bodja më I miri që ka PD-ja? PD-ja ka mund të nxjerrë figura tjera, ka figura... Pse kërkojnë të nxjerrin një njeri që ka një lloj backgroundi ku diun thjesht ekonomiko financiar ndërkohë që ai që duhet të jetë atje duhet të jetë njerëj me një background fuqishëm politik. Unë po të kisha qenë zoti Bodë se do të shprej 4 vjetësh sekretari I përgjithshëm I Partisë Demokratike. Po le të jetë sekretari I përgjithshëm më shumë se sa kaq besoj se le të jetë sekretari I përgjithshëm, nuk do të thotë që sekretari I përgjithshëm të jetë kryeministër, ata duhet të vënë zotin Sali Berisha. S'ka nevojë të jetë ekonomista financiar. Nuk e di, nuk mund të them, është diletanteske. Është diletantesh. Ju mund të shihni Berishën në rolin e kryeministrit. Po si patjetër, me ato idetë e tij, me ato programin e tij dhe I rrethuar nga një anturazh, ku diun, nga kortexhatorë të tjerë, mbasi se me këtë linjë po ecin ata. Me këtë linjë po ecin ata. Për sa I përket programeve, janë ndryshe programet që deklarohen në fushatë elektorale, në përmitingje, dhe ndryshe ato programet që zbatohen në realitet. Do me thënë, PD-ja e ka tepruar me idera që thot me ullje taksash, heqe taksash, e të tjera e tjera. Janë programe që nuk shkojnë, që stonojnë, shpesher bëjnë që sharak me këtë gjë, po dëgjoj që do t'japin rroga nga $100, ku di unë asistenca, edhe deputet pavarur kanë marë këtë stimul nga PD-ja, dhe dalin atje, thonë, do t'ja japë gjithë dhe thot, 50 marka në muaj, thot njërin me Malia, një tjetër në Koplike, ku dhe orë, më duken që janë krecisht që sharake. Janë krecisht që sharake. Dhe këto bi bënkeq politikës shqiptare. A besoni që futja e kandidatëve të pavarur dhe regjistrimi tyre të mbështetur nga Partia Socialiste dhe një pjesë nga Partia Demokratike do të reduktojnë ndjeshëm përfaqësimin në partive të vogla në parlament? Ashtu do të dalë. Për fat keq do të dalë ashtu, sepse reduktohet numri I atyre që do të hyjnë nëpërmjet listave proporcionale. Një defekt ndjeshëm të këtyre zgjedhjeve. Unë kam thënë dhe në intervista të tjera që kjo do të jetë me pasoja të rënda për tërë dekursin e zgjedhjeve politike në të ardhmen e këtij vendi, sepse sistemi përfaqësimi do të prishet, do të shtrëmbrohet krejtësisht. Shqipëria është një vend, një tranzicion që ka ende nevojë për të përfaqësuar nga grupe, sado të vogla të jenë, por ato kanë nevojë për përfaqësim. Sepse këtu kene minorancat janë gjithmonë jo të parespektuara, po dhe të zhurmshme. Ju e dini se çfarë bën. Një shoqat atje ngren në këmb një shoqat e cila ndoshta s'ka asnjë përfaqësim në parlament, ngren në këmb gjithë Shqipërinë. Domthonë grupet e vogla janë për të respektuar dhe duhet të kenë mundësi përfaqësimi. Pastaj të mos ta kalojmë në butafori kur themi
5 partira monarkiste, 6 partira balliste, 7 partira social-liberale, ku di unë, atë janë qesharake. Vendimi ose insistimi i Partisë Socialiste për të mbajtur kandidatët e pavarur dhe përgjigja që po jep në të njëjtën mënyrë Partia Demokratike, a mendoni që mund të kompromentojë procesin zgjedhor? Mund të ketë kontestime, mund të ketë mos firmosje nga anëtarët e komisioneve të partive të vogla, mund të ketë padinë gjykata, gjëra të cilat do ta zgjasin procesin e shpalljes së rezultatit. Jo, do të ketë të tilla gjëra. E rëndësishme është që dy bllokët e mëdha të politikës shqiptare mos kenë kontestime ndaj njëra tjetrës, sepse ajo do të ndikojë në qeverisjen e vendit. Kjo është shumë e rëndësishme që dy bllokët, PD-ja dhe PS-ja, të pranojnë respektivisht në këtë rast. Unë mendoj që do të jetë PD-ja ajo që do të humbasi, duhet të respektojë rezultatin e zgjedhjeve. Më kujtohet që ti e ke pyetur disa herë Berishën, do t'i njohësh zgjedhjet, do t'i njohësh zgjedhjet lokale këtu. Në zgjedhjet lokale dhe ai nuk pranonte kurse si, domethënë të prononcoj dhe ka ndodhur fakti që pastaj ka bojkotuar. Po e njëjta gjë ka ndodhur me bojkotimin e parlamentit, me bojkotimin e kushtetutës. Kjo është në dëm të progresit. Domethënë është e domosdoshme që i munduri të njohë rezultatin e zgjedhjeve dhe fitimtari të respektojë të mundurin. Domethënë kjo është çelësi i demokracisë. Megjithatë zoti Pashko, a mendoni që një rezultat i ngushtë në këto zgjedhje, pavarësisht se kush do t'i fitojë ato, mund ta çojë vendin në një krizë politike për në votimin për zgjedhjen e presidentit në vitin e ardhshëm? Mund ta çojë dhe mund mos ta çojë. Shumë mund të më shpjegosh të dyja pak. Është shumë larg në Shqipëri të gjykosh për një vit. Shqipëria është e mbushur me të papritura. Kush e parashikonte për shembull që Nano do të detyrohej të jepte dorë heqjen pothuajse një vit pasi kishte fituar në atë mënyrë aq plebishitare në qershor të vitit 97. Kush mund ta parashikonte? Mund ta kërkoni tek veprimet e vetë zotit Nano dhe gabimet që ai bëri. Nuk dua të diskutoj atë gjë, por gabimet që mund të ketë bërë nuk ishin kaq të mëdha sa e tërë qeverisja të hynte në kriza kaq të rënda sa qyri. Në 98-ën, sa qyri pasaj në 99-ën dhe sa që ndoshtë do të hyjë pas një viti në qoftë se vim. Domethënë, Shqipëria është një vend i gjërave pse pritej për shembull që të rrëzoi qeveria Majko për një krizë që personaliteti që pati brenda PS-s. Domethënë, këto janë gjëra të paparashikuara. Këtë dua të them. Domethënë, në politikën shqiptare janë çuditërat ndodhin në çdo moment. Mbas një viti mund të ketë ndodhur brenda këtij viti, mund. Unë jam njeriu më optimist. Në tërë shkrimet e mia unë i parashikoj gjërat shumë më gjatë dhe nuk ndodh kjo gjë. Unë dështoj sepse këto gjërat shkurtohen në fatet e këtyre gjërave. Mund ndodhin kriza të çuditërave dhe mund të ndodhi që ajo krizë që të gjithë po parashikojnë se të gjithë e dinë atë opsionin e zgjedhjes presidentit dhe që do agravohet, do rëndohet më shumë mbas zgjedhjeve sepse tani fokusi është tek zgjedhjet, mbas zgjedhjeve të gjitha komentet dhe analizat do të fokusohen tek viti i ardhshëm të zgjedhja. Dhe ajo do të vështirësojë qeverisjen në periudhën që vjen, sepse të kesh të japësh një qeveri administratën e cila do të mendojë një vit administratës, ajo krijon një problem. Por kur unë them dhe po dhe jo, ndoshta mund të ketë zgjidhje të tilla që t'i japin drejtime, për këtë them unë, në paparashikueshmërinë e asaj krize. Mund të ketë zgjidhje të tilla ose kriza të tilla, mini kriza të tilla, të cilat ta kapërcejnë, të zbusin më pas faktorët që do të përcaktojnë atë krizë të atërshme. E di, problemi është që mund të gjenden zgjidhje të tilla, element të tillë që të bjetë dakord në zgjedhjen e presidentit, po mund të bie dakord në zgjedhjet e presidentit. Forcat politike mund të gjejnë një kompromis. Mund të gjejnë një kompromis për zgjedhjen e presidentit, mund të gjendet një kompromis për të ndryshuar ligjin, mund të gjendet një kompromis për një figurë që mund të jetë figurë. Ajo mund të ishte, mund të gjendet një kompromis, mund të ketë çarje brenda forcave që i kundërvijnë asaj figure X ose Y, a mund të ketë lloj-lloj gjërash, domethënë ky është vend çuditërash, këtu nuk ka kjo nuk figuron, politika shqiptare nuk figuron në librat, në tekstet mësimore të traktatit mbi politikën. Në fakt ky vend çuditërash ose çuditërat e këtij vendi zoti Pashko fillojnë që kur 10 vjet më parë ju premtuat një çek bardh me cilin do zgjidhnit problemet më emergjente të Shqipërisë në vitin 1991 në zgjedhjet e 31 marsit. Në fakt pa e prekur këtë aspekt dua një pyetje më konkrete. Çfarë do të dishti për çekun e bardhë? Çeku i bardhë ka ardhur në Shqipëri. Shqipëria është më e fituar me demokracinë shqiptare se sa me diktaturën e para 90-s. Shqipëria ka pasur ndihmë, ka pasur investime, çeku i bardhë ka ardhur praktikisht. Po në çfarë do rrim ke simbolet?
Megjithatë ishte ka qenë një premtim i jashtëzakonshëm në atë kohë dhe unë desha t'ju bëj një pyetje. Po mirë, me çekun e bardhë atëre, po të kishte qenë premtim i besueshëm, shqiptarët ne nuk na i dhan votat, ja dhan votat Partisë Punës. Domethënë besuan anti-çekun. Dhe në fakt kur erdhi çeku, shqiptarët shkuan e futën në tek Sudia edhe tek komandant Xhaferi, general Xhaferi si quhej ai. Sot i Pashko, unë desha t'ju bëj pyetje tjetër. Pra, duke qenë autori një premtimi tillë fantastik, desha të pyes në këtë fushatë, cili ka qenë premtimi juaj më i jashtëzakonshëm? Jam përpjekur të bëj të kundërt, të mos jap asnjë premtim, sepse e dinja që juve dhe gazetat e ku di unë, i pari ti vini nga mbrava për të gjetur, për të zbuluar në një gjë si ato historira që ti ke treguar për mua dhe gjithmonë të kam parasysh ty se ne kemi bërë disa fushata bashkë dhe të kam parasysh ty dhe jam shumë i kujdesshëm në dhënie premtimesh se e di që Blendi do të krijojë një fabul pastaj mbi çdo gjë që do them. Shpeshherë janë dhe të paqen ato që thua ti për mua, po unë qesh. Ne sa mbaj mendun që kanë treguar janë të qenë, megjithatë. Mirë, ne, sa ai është debat midis me edhe te un përpiqem gjithmonë ti përgënjeshtroj ato. Domethënë, për mua thuhet shumë edhe nëse janë të vërteta, janë të goditura, domethënë. Nuk ka asnjë problem, nuk mërzitem. Dhe... Rëndësi ka që nuk ka rëndësi, domethënë se çfarë thuhet, rëndësi ka të dalim në fund edhe të jetë fitoria. Unë jam shumë praktik në këtë gjë. Dhe pyetja e fundit zoti Pashko, si e parashikoni ose a keni menduar në njërë, cila mund të jetë ardhmja juaj politike? Keni 10 vjet tani që keni lënë në një mënyrë ose tjetër mësimdhënien që ka qenë profesioni juaj i parë, jeni angazhuar në politikë, dikur keni bërë një deklaratë të jashtëzakonshme që qëndruat që unë do të jem një gozhdë e ngulur në politikën shqiptare, një deklaratë që keni bërë në konferencën e jashtëzakonshme të Partisë Demokratike, e cila ju përzuri nga radhë e kësaj partie, themeluesit të cilës ishit, po vazhdoni të qëndroni nga vitin 92 në vitin 2001, kanë kaluar 9 vjet të tensionuara. Si e shihni të ardhmen tuaj politike? 10 vjet besoj janë mjaft për të bërë një bilanc të asaj që shkoi dhe për të bërë një parashikim të atyre që vijnë. Unë kam vënë një bast mbi, kam vënë një bast për këto zgjedhje që dua të fitoj dhe unë do të qëndroj në politikë. Në një mënyrë tjetër unë do të qëndroj në politikë sepse është situatë ajo. Adrenalina ime tani funksionon e lidhur me politikën. Domethënë, është bërë si një lloj arsye e jetuarit. Sigurisht unë mësimin nuk e kam lënë. Në qoftë se do kem kohë do të kthehem prapë sepse ai është pasioni im i madh, që të jap mësim, të vetë të rinë një auditor, të marrë shkumë, si të zhgravis në dras, të bëj skema, edhe të shpjegoj studentëve. Domethënë e kam dhe këtë gjë. Edhe pasioni tjetër është bashkë me këtë gjë i lidhur të shkruaj. Domethënë unë i gjej një kompromis midis këtyre gjërave. Ardhmja ime është gjithnjë në politikë dhe në protagonizmin e këtij vendi. Zoti Pashko, ju falenderoj për këtë intervistë që dha sot në televizionin Klan. Shpresoj që të keni më shumë fat në zonën tuaj elektorale, një zonë e vështirë ku duhet të luftoni me përfaqësues të dy partive të mëdha duke shpresuar që të arrini një fitore që siç e thash është e vështirë por jo e pamundur. Faleminderit dhe juve jeni i ftuar në datën 25 për të festuar fitoren time. Patjetër, ju falenderoj edhe unë, megjithëse në datë 25 kanë ardhur shumë veta që kanë bërë ftesa për të festuar fitoren dhe unë besoj që vetëm gjysma tyre do fitoj. Nëse ju vini këtu. Kjo nuk ishte natyrisht do të jemi pranishëm atje. Të nderuar teleshikues, keni ndjekur këtë intervistë të drejtë për drejtë me zotin Gramos Pashko, një nga figurat më të njohura të Partisë Aleanca Demokratike dhe një nga emrat e njohur të politikës shqiptare të 10 viteve të fundit. Do të rishihemi përsëri nesër në orën 21 në një intervistë të drejtë për drejtë 21:30, më falni, në një intervistë të drejtë për drejtë me zonjën Josefina Topalli, nën kryetare e Parlamentit dhe nën kryetare e Partisë Demokratike. Pra deri nesër, mbrëmje, natën e mirë dhe miropafshim. Ka pasur një moment që ke menduar që